A duhet të ketë si pasi u shoqë reformim në islam? Reformim të islamit nuk duhet të ketë, për ndryshe nuk do të kishte kuptim ajo që themi ne se është fe hyjnore, fe e Zotit. Se Zoti është i gjithdijshëm, edhe udhëzimet na i ka dhënë për një mend universale. Reformim të islamit, kuptojmë drejt. Mm-hmm. Reformim në islam, në praktika ka detyrimisht. Mm-hmm. Për çfarë arsye? Për arsye se me kalimin e kohës jeta zhvillohet, avancohet. Dalin sfida të reja, të atilla që në të kaluarën nuk kanë qenë të njohura, edhe përcitet nevoja me dhonë përgjigje fetare për këto punë. Për shembull, po e marr një shembull shumë të thjesht, infuzioni, a e prish azërime, është temë cilën në të kaluarën nuk e kanë trajtuar për arsye se s'ka pas kësi teknika të infuzionit, të ushqyerit artificial. Kur është paracit, kjo është paracit nevoja me dhonë mendim edhe për këte. Ose transplanti organeve, ose kështu me radhë. Po mendoj krejt këto e paracesin nevojen për një reformim të qasjes ndaj problemeve. A ajo që unë që të thamë... këtë reformim? E bojnë djetarët e islamit, të cilët maj mira e smirës do t'eshte si kur t'bojnë mënyrë institucionale, por nëse nuk e bojnë mënyrë institucionale, e bojnë mënyrë akademike. Njerëzit sot e asaj dite akoma nuk i kanë shterë të gjitha problematikat me hulumtim shkencor, edhe sot e asaj dite bojnë edhe botohen libra, do thonë volumunoz si rezultat të disertacioneve të doktoraturave e të ngjashme, edhe ajo pastaj kur të... Shembull, kur të konfirmohet prej filan universitetit ose filan komisionit akademik, unë mendoj se për mu si me thonë si studius i thjesht, nuk e quaj vetën dietar, bëhet referencë. Edhe po mendoj derisa nuk e bojnë institucionet, atëherë njerëzit kanë me e bojë individualisht, po megjithatë rrjedhën ka me e marr pothuajse të konsenzusit. Ajo që do të doja të thoja në këtë rast e që për një mend ka nevojë të reformohet është mënyra e komunikimit, mënyra e të folurit. Në të kaluarën unë e mbaj mend kur hoxha ju ka fol xhamatit edhe ju ka thon këto punë janë kështu, ç'kjo është haram, ç'kjo është gjuna, mos e bani. Edhe njerëzit më nuk kanë pyet hoxh ku e morre. Sot ka ndryshu gjendja. Edhe sot ti kur i thush qoftë edhe një fetare, i thu një punë e ktill është kështu, halal ose haram, e lejuar apo e ndaluar, ai të pyet në rregull, po hajtë mbush më mendjen me argument. Fakti edhe dëshmia, edhe pse është, hajde edhe logjikën ushqem pak. Edhe tash detyrimisht ligjërimi, mënyra e të folurit, të shkruarit duhet të reformohet edhe të përshtatet nevojave të kohës. Po mendoj Islami është brumi, e pastaj atë brum ne e formsojmë, e pjekim, i qesim ndoshta edhe mëlmesa, dojmë e botë ambël, i qesim sheqer ose të njëjtë i qesim kryp, sipas nevojës.